Qyteti Përmetit i mbushur me të papunë dhe të pastre, i njohur ndryshe me emrin qyteti të rëndafilave, Përmeti tashmë përballet mjaft probleme dhe mungesa. 30% e banorëve të Përmetit aktualisht është e papunë. Nuk ka asnjë ndërmarrje të madhe ekonomike në funksionim. Edhe ata pak të punësuar e kanë siguruar vetë punën e tyre. Kryetari i bashkisë Përmetit Spartak Kondi thotë se 23% e përmetarëve janë të pastre. Që nga viti 94 nuk është ndërtuar asnjë pallat dhe qindra të pastrejt vazhdojnë të banojnë në kapanone dhe magazina. Ndërtimi pikës doganore të trehuarave do të zgjidhte sa do pak problemin ekonomik në Përmet. Pa pasërtit dhe higjiena rënduar në qytet i shton dhe më tepër problemet atje. Në këto mal me halle, probleme dhe mangësira qytetarve përmetarë nuk mbetet tjetër vetëm të shtynë ditët e nxehta të korrikut, pranë freskisë së Osumit dhe të presin.